Në disa kronika të radio-televizionit Adrianet kemi pasqyruar faktin se si në lagjen 13 të Durrësit mungonin kazanët e mbeturinave, duke bërë që trotuarët të mbuloheshin nga papastërti nga më të ndryshmet. Situata ishte problematike më së shumti gjatësti në Severës, ku për shkak të temperaturave të larta, shtohej edhe rreziku i infeksioneve. E ndërkohë që prezenca insekteve të shumta ishte diçka me të cilën banorët që janë mësuar. Sot ju rikthyem sërish kësaj zone të plazhit të Durrësit për të parë nëse situata ka ndryshuar disi. Menjëherë vumre që organet e pushtetit lokal kanë ndërhyrë, por me sa duket nuk e kanë menduar gjatë që në këtë zonë vendosja vetëm një koshi mbeturinash do ta kishte të pamundur përballimin e fluksit të mbeturinave urbane të kësaj zone të banuar. Për shkak të mbushjes së koshit, papastërtitë vazhdojnë të derdhen në trotuar dhe të jenë një shqetësim i përditshëm për banorët e zonës. Njëra prej tyre thekson se në këtë zonë nuk do të mjaftonin as 3 kazan mbeturinash, e jo më një i vetëm. Sa ju shqetëson pranimi aty në trotuar? Shumë edhe për kalamajt edhe për neve e për të shqetëson. Vazhdojnë një vesat për 7 viteve që jamë. Ka gjithmonë mbeturina në trotuar? Shqetëson. Para disa muajsh nuk ka patur asnjë kazan mbeturina, ashtu tani shohim që është vënë një. Mendoni se është mjaftueshëm për gjithë? Jo, as 3 janë mjaftueshëm vini. Për gjithë të banorë që jemi këtu neve. Në shumë zona të qytetit të Durrësit, pastërtia e ambienteve lë për të dëshiruar. Janë strukturat e pushtetit lokal që duhet të ndërhyjnë për t'i ofruar qytetarëve një ambient sa më të pastër e të shëndetshëm për të jetuar.